Tërmeti fort Lëkund Shqipërinë. Lëkundje tërmeti sërish në Shqipëri. Edhe pse tërmeti ditës së sotme ka qenë i fuqishëm dhe ka rënë në larisa të Greqisë me magnitud 6 ball, lëkundjet e forta janë ndier në Tiranë, Korçë, Pogradec, Fushkruj dhe Durrës. Epiqendra e tërmetit ka qenë sërish në larisa aty ku një ditë më parë u regjistrua një tjetër tërmet me magnitud 6 i shkallës Richter. Tërmeti i cili gjithashtu u ndje edhe në disa qytete të Shqipërisë ditën e djeshme.